Lëndë pa, kronike. Po, si ka, unë jam dakord me ato doktorë. Të pyes pak një herë te kjo, kalimi mbas 40-s para 40-s. Si ka qenë për të? Shikoj të them diçka. Unë flas për veten time që jam njëri i cili e njoh mirë fushën e fitnessit, sportit e kështu sepse kam një jetë që bëj. Pra e kuroj mirë veten time për sa i përket kësaj situate. Por problemi është që ta them me shumë sinqeritet, nuk e ndjen fare kur ti ke një aktivitet tëndin sportivin çdo ditë, një regjim sportiv, por mbi të gjitha një regjim tëndin në mënyrën e të ngrënit. Pra, që ti jesh të kesh ato ushqimet e tua, të cilët ti nuk të lënë të gabosh, qofshin këto edhe për në funksion të sportit, po edhe në funksion të një diete ditore, mujore. Beson më shumë tek dieta? Unë besoj më shumë tek dieta. Unë besoj shumë tek dieta sepse ka shumë njerëz që bëjnë sport, por nuk e harmonizojnë me dietën. Dhe në momentin që ti nuk e harmonizon me dietën, është e kotë që ti pastaj haxhon kalorit të tua duke bërë sport. Pra, ti thua që transformohet ajo që kemi ngrënë. Po, thonë dhe italianët, tu sei quello che mangi. Pra, ti je ai që ha. Nëse ti ha gabim, normalisht ti do fillosh të e ke patur gjithmonë këtë kulturën apo? Unë kam patur dhe kam ushqimet e mia, jo, e kam patur. Unë kam një jetë që bëj sport, bëj fitness, nuk bëj bodybuilding. Dhe kam një mas time dhe atë mas tek ajo mas nuk lëviz. Por e mendoj dhe besoj që... Për sa vite është në televizor fare, avokat? Po mund kem... Mund të nuk mbaj mend që... Po që nuk televizor nga peshë? Nuk kem nuk televizor nga peshë, sepse mbaj nën kontrol peshë. Për i vitesh, po e ke i fiksuar që ke peshore? Mendoj që kam një harmonizim të mirë të karbohidratit dhe të proteinës. Dhe... Qëfar nuk ndryshon atër nga dieta jote? Edhe ta diskutojmë pastaj me mjekun mirë apo keshë? Tani ka dyshime, ti thotë mos ti thotë avokat. Avokat, ti mos na i thuaj gjitha për ushqimin të dietës. Problemi është që Sokrati thotë një shprehje që ti trupin tënd duhet ta trajtosh si tempull. Kur thotë ta trajtosh si tempull, ta trajtosh në mënyrë që ti t'i japësh për të ngrënë. Ai sa do shkon njeriu ka nevojë për pak ushqim, për ajër, për gjitha këto, por ka nevojë për pak sepse o një qeso i thonë, ose zdo exagerim të thamare të bëngë dhe ujë kur ti e pi në masat të mëda dhe a i të bëndë dëmë. Bëtë toksin. Po, këshu që unë mendoj dhe këte ka ma eksperienca dhe besoj që, sepse thonë njerës që pi 7 të jo litra pi ujë, edhe ujë të bëndë dëmë nëse ti kalon atë masën që... Masën e vërtet.